përfundoi It Will Rain, Aldo, i lumtur je me pozicionimin në klasifikim? Jam i lumtur dhe kam qenë dhe më i lumtur duke qenë se vendet ndryshojnë dita ditës. Mund të bëjmë më mirë, sonte do bëjmë më mirë. Pandi, si ishte Aldo? Aldo ishte Aldo. Ishte Aldo i përhershëm. Por unë dua të konfidoj një moment nga një bisedë që kisha dje me Aldon, duke biseduar ai më tha që unë kisha një dëshirë, kisha një ëndër që të vazhdoja studimet për mjekësi, por ky edicion i X-Factorit ma tronditi pak atë ëndër dhe nuk e di se çfarë do ndodhi. Aldo, unë të këshilloj që ëndrën e mjekësisë mos ta lësh por në asnjë mënyrë dhe ëndrën për të bërë artist sepse sot isha i përsosur. Dakor, si gjithmonë me Pandin, me gjitha të dua të shtoj që në fillim kur dëgjova për zgjedhjen e kësaj këngë si shalek, super, shumë mirë se e di që Aldo si përshtatet shumë kjo këngë. Fakti është që nga pjesa e dytë e këngës Aldo e mori veten, në fillim nuk ishte kaq stabil, me gjitha të e more kaq mirë veten, gjithë shka ishte e menagjuar kaq mirë që nga vibrato jote e vokalit, deri të emocioni, sa që Aldo si falet gjithë shka, bravo Aldo, performancë e mrekullueshme. Alban, këtë këngë ti e ke dëgjuar edhe vjet në versionin e një prej konkurrentëve të tua, Marildos, se mbaj mend. Është një këngë shumë e vështirë sepse është gjatë gjithkohës me nota të larta dhe Aldo ishte në limitin e tij vokal. Ndoshta kjo gjë Aldon e bëri pak që të mos hyjë në gjendjen emocionale të këngës sepse ishte pak sa i trembur, në kuptimin u mundua që të ishte perfekt vokalisht, por nuk ishte i relaksuar 100% për ta ndier këngën dhe duke qenë që nuk kishte edhe mbështetjen e dur, e vetmja mbështetje ishte një kovë aty dhe është shumë e vështirë që të këndohet kjo këngë në atë pozicion. Këtë e them sepse pretendoj gjithmonë shumë nga Aldo, pa e hequr meritat e interpretimit dhe vokalit të tij, gjithashtu edhe për zgjedhjes dhe punës së Sonit, mbetesh një nga preferuarit e mi. Soni, Aldo ka kuptuar që X-Factor është një shans që nuk duhet humbur. Dhe prandaj ai punon fort nga java në javë dhe vjen gjithmonë në rritje. Jam shumë krenare për të. Votoni X hapësir Aldo nëse vendosni të votoni nëpërmjet sistemit SMS-ve.